Mirëmëngjesi, sot do t'ju lexoj një status privat, të cilat janë gjërat që nuk duhet të ndodhin, por ndodhin fatkeqësisht, sidomos kur ngre kokën, do gjeni gjarprind që ju njihnin mirë për t'ju përcuar pak, pak helëm, pak lavdi duan nga juve. Dhe të tilla thrille ndodhin në fisën e gjak, i shikojmë tek familjet në mbretërore, tek familje me aktor të njohur, me këngëtar të njohur, nuk jam unë rasti parë në botë që duhet kem turp në tilla gjëra. Janë miliona e miliona. Duke parë në Facebook-un e vjetër që kam mbyllur për arsye të privacy-t, mos më preket ajka e parë e muzës, duket qartë tradhtia dhe xhelozia e fshatit tim. Ditë për ditë kanë bërë atë që ka bërë bota. Dhe të më kuptoni, unë nuk kam pritur të më mbroj askush, as kur isha adoleshente. Isha më e lira nga të gjitha, boja gabimet e moshës, ribelojësha fuqis me ndore të vogël, isha e para vajzë që sola muslimanët në fshatë, dhe më pas shumë të tjera. Ne jemi vlehë dhe vlehët jetojnë në komunitet, brënda për brënda, japin e majrin vajza vetëm në qarkun tonë, djemët menin vajza shqiptare të këtuk, neve vlahet jo. Ishim parë si me sy të keq të vajzave ribele, të shturjes dhe të lënjes indiferent nga komuniteti. E kam provuar në kurizin tim këtë. Imaginoni djemët e fshatit, që asta varin fare, imaginoni nënat e djemëve të fshatit, të më kërkonin për nuse mua. As që bëhe i fjalë, fare po fare. Nuk erdi as një nën ose krushk të kërkoj dorën time për nuse. Dhe kjo është tragjike, jo, komike do thoja. Dhe ajo që është e trisht, baba i mua më quan të vajzën me cen nga të katërtat vajza. Në fakt, unë isha ajo që pretendoja, isha ajo që doja më tepër për të thyer kanunin e vlehëve. Doja të dilja jashtë këti teritori, jashtë këtyre regullave. Dhe kam bërë gjën më të mirë në jetë. Dhe unë kam vujtur këtë periudhë të rritjes. Thash e themet për mua, ishi në qarkun e ditës, sepse isha edhe çikelvizur të flasim hapur gjërat. Mua më bën përshtypje psikoza e vogël sot. Në kaq vite nuk janë arritur. Mbas 30 vjetësh që kthehem, ata që kam lënë i gjej me mendje të krimpur, edhe pse kanë dalë jashtë, edhe pse kanë bërë universitet, edhe pse janë të veshur me rroba, janë të vegjël dhe i ziliqar në grup. Duke patur atë çoroditje në vokulli, kur fillova të shkruaja, unë bëra poezitë më të mira të fshatit, poezitë më të mira që kanë ardhur ndonjëherë në Shqipëri. Bëra poezi për të afërmit, për një pjesë të njohur të fshatit, por kjo u ishte indiferent idiotëve. Ata hanin duar dhe mishin e tyre më shumë nga bota. Pse doli ajo, pse ajo më e mira, pse ajo më e mençura? Shumë të afërt të mi, shumë të afërt të mi që njoh, gjak, kur themi gjak, gjak, u bën pronë e kundërshtarëve të mi. Një çik skizofrene, jo? Mbas kaq vitesh, unë kisha ngroposur të gjitha debilizmat dhe padrejtësit. Sa mirë, sa mirë, gjën më të bukur që kam bërë në jetë. Kisha ngroposur të gjitha budalliqet. Ktheva të gjitha errat në favor të fshatit, e bëra një vend të bekuar. Por kjo nga një vesh u hynte deleve dhe në tjetër më dilte. Deleve u dilte urrejtja nga hunda edhe nga syt. Mos të bëj emra unë çfarë është bërë se i griva të gjallë. 100 me 0 për mua, plera.
Dhe për ju shqiptar që i keni marë, nuk i dua më imbani, vlejnë më pak nga zero për mua. Nuk i qas as me lutje në gjunë më, vlejnë pak, pak për mua. Jam indiferente kush martot dhe kush desa tje sot. Kjo do lije testament, natyrisht. Nuk ndjej turp sepse i njoh mirë kush janë. Nuk ndjesh gënjim sepse kam kaluar në fazën e vogël të vogëlisë, edhe pse ju munduat të bënit të më çmendit me këtë situatë. Është gjëja dhe gafa më idiote që mund të ndodhë në këtë shekull. Thjesht ju a bëjti qartë që Edoko ka ndryshuar. Edoko të ka ngrënë që në vogëli prej syrit të ha dhe sot, po sot është qik me më vedia, është më e bukur, është më e kulturuar. Ka pa flet. Është pa flet. Dhe nuk është më ajo që merrnit në përkëmb. Sot ju thyen kokën pa frikë fare. Nuk lejon më humbje dhe as pak përbusje. Është gruaja më e bukur në fshat e genialitetit vëllah. Okej? Është lavdia e vërtet. Iku, ju shpëtoj nga duart, doli më e mira, doli më e mira. Dhe i do vdisni nga marat.